vjeç dhe e jeton jetën e tij ashtu siç dëshiron. Ai kur nuk kërkon një arsye për t'u kënaqur me kënaqësitë e tij. Ëmbla. Herën e parë që të dëgjova në Spotify, nuk mbaj mend kanë kaluar vitet tani, por ajo që mbëlla më jetë sot vokaloja mirë. Isha i qorientuar dhe i raskapitur nga jeta dhe gjithçka. Shkurt, një ditë e tmerrshme. Po kur am rëmja dhe fillova të kërcera në kalle tamde, po rëm, si dritë, në manqësën e dheve dhe me si. E në të lirë një tëndës si me të kaluar, dhe të gjithë të ndjenjat që ke ndje, deri më sot vinë nga jeta jote e kaluar. Ne ishim diçka, por nuk e di, një shmendur je plot, por një realitet i shmendur, por e vërtet, ne të gjithë, po e jetojmë, së bashku në kohë dhe hapësirë. Ajo është një sensacion, ai më vjedh zemrën. Nëse ke parë kur bën ushtrime, është një spektakël i vërtet. Çdo pikë tjerë se e ti është si një diamant, kur ka prezet e diellit shkëlqen si ajo e një vampiri. Ai mund të ketë një fytyrë, ose përshtypje pe idealit ashpër, por në të vërtetë është i butë, i adhurueshëm, i sjellshëm, i respektueshëm dhe ka një zemër të butë dhe fisnike. Do njëherë humbet rrugën për shkak të njerëzve të tjerë, por shpejt e gjen veten dhe bëhet përsëri vetvetja. Nëse e keni parë me familjen e ti, është një pamje për t'u par. Ai është i mrekullueshëm dhe i sinqert, me secilin pej të dashurve tek, kur është me nënën e tij. Ai ndjen një lidhje magjike, sikur të jetë përsëri feti. Dhe kur është me tatin, i kujton të jeti fort në jetë dhe se një familje e bashkuar është gjithçka. Kur viziton prindërit e tij, ai ndjen një nostalgji, që i kujton të jetë gjërat e mira, origjinën e tij, rënjet e tij, kush është vërtet. Ai gjithmonë i fshe emocione e ti, të vërteta dhe kur ka mundësi në të flas dhe të afrohet me njerëzit, është ati ëmbëlsëri birek me qershi. Si e shpreh që vjen kur bish, dhe na shuri dhe ndjen e lije, të fort me dikësh, por ajo s'harë tek dhe muzitësh. Ai mund të duket i turpshë, të i ashpër nga jashtë, por ai është sharëm i pastër, zjarë i pastër, pasion i pastër.
muzikën, artin dhe thelbin tënd, sepse mos harro, liria jote është fuqi.